Mirëmbrëma shikues të nderuar të Koavizionit dhe të Televizionit Arta. Sonte në emisionin Puls do të flasim për menaxhimin e pyjeve të Kosovës. Sa janë të shkatruara, sa po mund të mbrohen, do të flasin mysafirët sonte në studion ton. Për këtë arsye mysafir në emisionin Puls të ftuar janë Tahir Ahmeti, drejtori i departamentit të pyllëtarisë pranë Ministrisë së Bujqësisë. Mirëmbrëma zoti Ahmeti. Mirëmbrëma. Faruk Bojaxhi, drejtori për menaxhimin e pyjeve në Agjencinë Pyjore të Kosovës. Mirëmbrëma zoti Bojaxhi. Dhe Bashkim Gashi, kryetari asociacionit kombëtar të pronarëve të pyjeve, se ju e keni pak më zot pyjeve të Kosovës. Mirëmbrëma. Pyetja e parë që duhen me ndëgju shikuesit zoti Ahmeti dhe zoti Bojaxhi është kjo. Cila është gjendja në pyjet e Kosovës? Falënderit për ftesën. Pyllëtaria ose sektori i rëndësishëm i shtetit, pyjet janë resurse natyrore të mbrojtura me ligj, si tilla janë përcaktuara me ligjin për pyjet edhe me dokumente të tjera strategjike të sektorit tonë. Ne kemi një obligim për gjenerat e ardhshme që këtë sektor, këto pyje, përveç të i shfrytëzojmë në mënyrë të qëndrueshme racionale, në mënyrë edhe më të mirë të ja dorëzojmë gjeneratave pas nesh. Apo ja dorëzojmë? Për fatkeq jo, gjendja e pyjeve sot në Kosovë nuk është e mirë, nuk është e lakmueshme, edhe përkundër konditave të mira ambientale, kushteve të mira ekologjike, klimës shumë përshtatshme për kultivimin e pyjeve, dhe faktorëve tjerë të përfshi ekologjinë, orografinë, krejt kushtet tjera, pyjet tona nuk përfaqësojnë atë që duhet me pas nësët. Cile është arsye? Arsyet janë të ndryshme, ne jem një vend që kem dalë pas një lufte, pas një konflikti, në shumicën e vendeve, ndodhin pyjet janë në atak i parë, i prerjeve ilegale, i dëmtimeve, i shfrytëzimeve të pakontrollueshme, edhe resursi i akumuluar që popullata, njerëz e shfrytëzojnë më lehtë sa herë që ka kësa, thamë, gjendje jo fort të menaxhuara mirë. Nuk është çështja që pyjet janë dëmtuar vetëm pas luftës në Kosovë, prej vitit 90 kemi një trend të dëmtimit enorm prerjeve të shumë të ilegale, prerjeve pa kriter dhe mos investimit në sektor. Bas luftës ka pas përpjekje shumë ta që ky sektor të mbrohet, të ruhet, ka qenë, po thëmë, një angazhim i vështirë, i shumë strukturave, i shumë institucioneve të ndryshme që janë marrë, dhe të nivellit qendror, dhe të nivellit lokal, për të kriju një sistem i mirë menaxhimit, i ofrimit praktikave të mirat, menaxhimit me pyje, por krejt këto nuk kanë dhënë rezultatet e pritura, për faktin se ne jemi koni shoqërinë, krijem e sipër, një shtetë në formim e sipër, që krejt ka fillu prej filimit, dërsa pyjet kanë qenë resurse disponushme për shumë qytetarë, po thëmë për fatkeq edhe për shumë keqëbërës, për njerë që ja kanë mësy pyllit, jo vetëm për të furnizu për nevojët e familjes tyne, po edhe për të bë tregti, për të bë biznis, edhe me një fjallë, ato resurse që ne kemë trashigu që është dashtë tja për cilin gjenerotave tjera, jem dëmtu të i mose. Ka pas shumë angazhime, shumë aktivitete, shumë politikë bërje sektoriale që e avancojnë sektorin e pyllëtarisë, por po thamë, asë njëherë s'kem qenë të kënoqën me rezultatet edhe me gjendjen që e kemë pyje. Falënderit, zoti Bojaxhi, ju punoni në Agjencinë e Pyjeve. Si shini ju në praktikë, cila është gjendja momentale e pyjeve Kosovës? Fëtoni, falënderoj për ftesën, që kohëve të fundit më thonë, gjitha mediat në Kosovë kanë fillu që çështjen e pyjeve ta trajtojnë me seriozitet. Normalisht sa më shumë të ketë emisione nëpër media, besoj që kjo do të ndikon pozitivisht edhe në ndërgjegjësimin e popullatës në Kosovë. Atëherë, siç e tha edhe kolegu im Tahiri, vërtet është që Kosova ka një pozitë jashtëzakonisht favorshme për zhvillimin, për rritjen e pyjeve të mira. Sipërfaqja e përgjithshme e pyjeve në Kosovë është toka pyjeve dhe tokave pyjore, është 481.000 hektar apo 44.7% e territorit të përgjithshëm të Republikës Kosovës, që vetë fakti që ka një sipërfaqe kaq të lartë, domethënë 44 hektar, 44%, sa është publike, sa është private? Po, sa i përket pronësisë, 60% pyjeve dhe tokave pyjore i përkasin në pronësisë publike dhe 40% i përkasin pronësisë private. Normalisht mund të themi se gjendja në sektorin publik është më e vështirë se sa në sektorin privat, për arsye se ekziston një mentalitet i tillë se çdo gjë që nuk është private, që është publike, e shohim me një sy tjetër.
dhe shpresoj që këto emisione domethënë do të ndikojnë sa do pak pozitivisht që kjo vedi e keqe të hiqet dhe të kemi një mjedis më të pastër dhe më të mirë dhe pyje më të kultivuara. Duke patur parasysh faktin se siç e thënë e dim të gjithë, nësot në rast se Kosova do të bëhet pjesë e institucioneve ndërkombëtare, një prej kushteve themelore është edhe mbrojtja e pyjeve dhe apo pasja një mjedisi të pastër dhe të që të krijon domethënë mundësi për të lënë diçka fëmijëve tonë në të ardhmen. Po, dëshë diçka të shtoni po? Po, realisht kohët e fundit kanë ndodhur edhe disa probleme apo disa çështje jo të favorshme për sektorin e pyjeve në Kosovë, duke patur parasysh faktin se që nga viti 2010 domethënë është bërë edhe shpërndarje e kompetencave sa i përket sektorit të pyjeve. Do të bisedojmë për këtë. Do të flasim për këto shumë departamente, institucione, nivele komunale, ku ju do të nësarani se kujta përgjegjësia, kujta është ajo. Zëti Bashkim, cila është gjendja pasi ju jeni në sektorin privat, në disa këta janë zyrtarë të lartë shtetit? Sigur që e tha dhe zëti Bojaxhi që gjendja në pyjet private është gjendja shumë më mirë se sa pyjet shtetërore. Ato që e tha edhe e paraqiti shumë mirë zëti Ahmeti, është që pyjet në Kosovë janë resurse kombëtare, edhe këto resurse kombëtare i takojnë gjithë popullit njëjtë. Do të thotë, populli ja ka besu menaxhimin e këtyre pyjeve, njerëzve më të mirë të cilët i ka zgjedhë, njerëzve të cilët janë qeveria, qeveria i ka institucionet e veta, nëpërmes cilave i menaxhon këto pyje. Edhe ajo që ka ndodhë viteve pas luftës, ka rezultu në një fillim të shkatrimit të pyjeve, ku pyjet shtetërore normal që ndikojnë në pyjet edhe në pyjet private. Pra arsye se këto pyje janë të dedikume për shfrytëzim gjeneratave të tanishme edhe janë duhet të mbrohen për gjeneratat e ardhshme. Shtrohet pyetja sa ne kemi bo punën tonë, sa këto institucionet zgjedhura nga populli kanë bo punën e vetë. Atëherë mundem me pa këto shumë mirë se me çfarë çmimi ofrojmë na drunin për ngrohje ku 85% të popullsisë shfrytëzojnë ato si burim për ngrohje. Ne në gjion jemi dukshëm më të shtrejtë se sa shtetet tjera. Edhe gjendin për tari nuk i kemi asë të mirë. Këthejmë pak tek kompetencat. Këta thirën se nuk e kam përgjithësi, por i kanë komunat për mbrojtjen e pyjeve, zëti Bashkim. Pe i vitit 2010, zëti Bojaxhiu na tregoi zëti Bisede se kanë kaluar kompetencat nërë. Por, këtu kemi probleme ashtë të mëdha, sa që tash kështë shteti jonë, nëse i kemi gjithë të agjenci, drejtoratën, agjencinë e pyjeve, komunat, pyjet shkatërohen, kompetenca është e komuna, këta i bëjnë politikat? Pyjet nuk është një diçka që mundet të eksperimentohet, të bëhet eksperimente të vogla për arsye se pasojat janë shumë të mëdha. Nëse që bëhet një gabim në menaxhim, atëherë këto pasoja mund të sanohen ose mund të përmirësohen tek mas 50 viteve. Do të thotë një gabim i vogël kushton shumë edhe kërkon kohë për mi përmirësu këto gabime që janë bërë. Thjesht, menaxhimi pyjeve nuk bëhet me politika afatshkurta, me politika ad hoc. Për këto arsye, institucionet edhe gjitha palët në interes përgatisin strategji, përgatisin politika afatgjata me të cilat... Po janë strategjit? Strategjit janë? Është strategjia. Dhe strategjia është vidimore... Po qëka është problemi e saj? Në cilën kemi marë pjesë, në hartimin e saj kemi marë pjesë edhe unë edhe Zoti Ahmeti, edhe kemi dhonë një pjesë kontributit me nëse strategjisë që ne, unë e Zoti Ahmeti, njojmë shumë njëra ato, po fatkesisht, tani jemi në fund vitit 2014, edhe kjo strategji nuk për mundet më implementu. Në një pjesë të strategjisë shkruun, duhet për flasë në gjuhën popullor që dorëzon implementimit kësa e strategjie të jenë institucionet cilët i mund të marin vendime institucionet të forta, sikur që është kuvendi, sikur që është ministria. Thjesht këto
implementimin e kësaj strategjie duhet ta bëj e ta mbikëqyr kuvendi, më thonë, janë komisioni parlamentar. Po, përbyjtësi, po, tjeltari. Po, pra, po fatkesisht, kanë kalu, thuja, 5 vite, jemi në vitin e 5, edhe nuk shihet në zhvillim pozitiv në këtë drejtim. Zotja Ameti, dikush thot kompetencat janë atje, kompetencat, kemi edhe një përgjegjësi, po kompetencat i ka komuna, pse kështu? Këtë institucionet, gjitha institucionet që janë kompetente më morë me qashtjet të ndryshme të pyltarisë, kanë kompetencat caktume në mbrojtjen e pyjeve, edhe në zhvillimin e këtyre resurseve. Asnjë institucion nuk mundet me automatizëm të thotë se unë s'kam kompetenca në këtë lëmi, dhe pyjet, degradimi i shkatrimi pyjeve është përgjegjësi e dikujt. Edhe pse pak a shumë përgjegjësit janë të definuara, po se cilin nga ne institucionet në kozat kompetencave të veta ka përgjegjësi në këtë aspekt. Edhe departamenti pyltarisë që unë udhëheqi ka të bëjë me hartimin e politikave, me draftimin e strategjive të ndryshme, programeve të ndryshme, me krijimin e legjislacionit, edhe krejt asaj që e rregullon sektorin për me funksionu më mirë. Edhe agjencia pyjore është ekzekutive që ka kompetenca në inspektimin, kontrollin, monitorimin, por para se gjithasht përgjegjësia momentale në mbrojtjen direkte, po thamë, kryesisht në rujtje, se çështja e mbrojtjes është në pyltari është term pak më i gjonë, kupton edhe mbrojtjen nga zjarri, mbrojtjen nga dëmtues, entomologjik, smundjet fitopatologjike e tjera, është e komunave. Në vitin 2010, në bazë të planit gjithë për fshisë presidentit Atisori, kërkes ekskluzive ati planit ka qenë që mbrojtja e pyjeve dhe dhënja e leve për prerje të kaloj si kompetence deleguve kuvendeve komunale. Një gjë e tillë është bo, pa shumë dëshirën tonë edhe pa analizë profesionale, edhe pse kem qenë... Andalemi këtu, po thëni se në vitin 2010, po e njëti shkatërim ka ndodhë edhe para vitit 2010. Po, nuk ka ndonjë dallim sa i përket nëse kanë kalu dhe është bërë domi më i madh në këto vite. Sepse peisa më e mend gjithmonë është prerë dhe shkatërru mënyrë enorme në Kosovë. Ka një dallim çësje. Prej vitit 2000 deri në 2010 kem pas dëmtime, shkatrime, prerje ilegale, ndoshta jo menaxhim efikas të resurseve pyjore, por kem pas një kritik tashpër, një kritikues që ka qenë aktiv, si që kanë qenë komunat, se agjensia pyjore, nivelli qendror, nuk po menagjon mirë me pyje, nuk po i runë këto resurse, edhe aja gjithmonë neve nga ka mojtë në tension edhe në presion se duhet jo vështë kalim kompetencë, po duhet të ky sektor duhet të avancohet, duhet të përmison politikat edhe me atë se nivelli qendror nuk është i gatshëm, ose nuk ka mundësi që ti menagjoj këto resurse. Prej vitit 2010 kem një dëmtim të njëjtë, mos të thamë edhe ma shumë. Tash është ai menaxhim që ka qenë prej një institucioni, tash ka kalu në 36 institucione të ndryshme, se se cila e ka angazhimin e vetë. Në disa komuna, në pak komuna, për fatkesh, në pak komuna, ka përmisim gjendjes, po ato janë shumë pak komuna, shumica e komunave kanë gjendjen matë keqe se që kanë posë. Por e keqe e krejtë kësoj është se askush ma nuk ka kampanjë, nuk ka insistim, nuk ka opozit, nacit nuk po menagjohen pyjet, është me një fjallë shukat që është ja e jo menagjimit mirë të pyjeve. Është një kaos, pra, si pas juve, është një kaos. Së mund të quj një kaos, po një pamunësi për me mujtë mi mbrojt ato pyje në njërë ma efektive. Duhet të asëqarojmë se qashtja mbrojtjes pyjeve nuk është qashtje shumë e thjeshtë, shumë komplekse, gërshëtën qashtje në funksionimit shtetit ligjor, qashtë disponu shmërin e resurseve drunore për me mujtë me furnizu qytetarët me sasit mi aftushme, edhe aty kemë shumë probleme, qashtjet sociale, qashtje në jetës banore për rrëth pyjeve. Krejt këto probleme gërshëtojnë atë se është vështirë, ose më thëmë është e pamundur në këtë nivel të organizimit shtetit tonë. E po mirë, po zëti Ameti, pra, apo vim në një konstatim se shtetit ka dështuar në menaxhimin e këtyre resurseve. Duke marë parasysh se çfarë shkatrimi janë duke o bërë, pra. Kjo që ka e thatë ju DMS-ët, po vim që nuk jemi të aftë ta parandalojmë atë që kemi mundësi.
duhet me ndo termin menaxhim edhe termin mbrojtje ose po rujtje. Po mbrojtje, po jam të fort. Çështja e rujtjes, po thojmë kryesisht me çështjet e rujtjes pyjeve, është çështja e funksionimit të shtetit, është çështja e funksionimit të gjykatave, të prokurorive, të policisë, edhe më pak është çështje funksionale, se menaxhimi është shumë më kompleks në aspektin profesional, në aspektin e kryes mbrojtjes edhe nga smundjet edhe nga ndëmtuesit, edhe nga aplikimit mos silvikulturore, mendoj se Kosova qëndron mirë, qëndron, më së thëmë, edhe nivel ndoshta më të mirë se disa shtetet regionit, për shkak edhe të angazhimit të njerëzve që i kohën brenda, ekspertëve ndryshme, po edhe për shkak të mbështetjes ndërkombëtare të shumë projekte ndërkombëtare që me të vërtetë kanë investu, unë besoj që në Kosovë kanë investu shumë. Në aspektin, në projekte investu dhe në strategjin letra, por praktika po tregon që u zhveshëm. Kjo është problemi në pyje. Zëti, Zoti Bojaziu, si shihni ju këto çështën e kompetencave që e cekë zoti Ahmeti se ka probleme shumë? Ju nuk jeni që ju si agjencion nuk jeni që nuk keni kompetenca rreth kësaj. Edhe sot, duke ditë se keni inspektoriatin. Realisht juridikisht domethënë, siç e thash edhe më herët edhe gjatë bisedës që patëm më herët, përgjegjësi direkte për mbrojtjen, për rujtjen e pyjeve janë nivelet komunale, ashtu siç e tha edhe kolegu. Ne kemë 12 inspektorë në nivel të Kosovës sa i përket çështës monitorimit të inspektimit që ju bëhet jo vetëm prerësve ilegal drurve, por ju bëhet edhe kompanive ndryshme, ju bëhet edhe zyrtarëve të niveleve komunale dhe zyrtarëve tona për drejtoritë regjionale. Domethënë çfarë do lloj shkeli, çfarë do lloj gabimi që konsiderohet se është bërë prej gjitha institucioneve, domethënë inspektorët tonë kanë të drejtën e marrjes masave ndaj tyre. Ne po shpresojmë, ne kemi hartuar një draft ligj të ri për pyjet. Në draft ligj është e paraparme domethënë që këto kompetenca të rikthehen. Nuk është problemi nëse këto kompetenca rikthehen domethënë nëpër komuna apo kudo. Ne insistojmë, ne dëshirojmë që këto kompetenca domethënë kompetent apo të jetë një institucion. Që të mos kem, po që të mos kem pastaj probleme, jo, nuk është kompetenca ime, nuk është përgjegjësi ime etj etj etj. Ne shpresojmë që shpejt domethënë të formohet Parlamenti i Kosovës dhe që ky ligj të kalojë në kuvend. Në këtë draft ligj, në këtë ligj kush duhet të jetë zë? Ne kemi kërkuar që Agjencia Pyjoreve e Kosovës domethënë të jetë institucioni i cili do të merret me menaxhimin e pyjeve dhe tokëve pyjore. Për arsye se le dihet kush është titullari i kësaj. Ne pako ja atisarët neve si më thonë na u servu. Si në shumë institucione të tjera, domethënë edhe pilotarinë pa fatin e keq për mendimin tim është fati i keq, për arsye se këto debate që bëjmë ne tash, ne nuk do të kishim domethënë s'kishim pse me i thirrë edhe nivelet komunale, por ne do ta marrim gjithë përgjegjësinë. Në këtë rast domethënë përgjegjësia po shëndat, edhe pse me letra dihet se kujt është. Dhe ne nuk mund domethënë të presim gjithë jetën vetëm ta zbatojmë pak në atësarët edhe të shkatrojmë pyetën në anën tjetër. Ku nuk është funksionale. Pikërisht. Kjo nuk është funksionale. Me një shtëpi ku ka 2-3 zot shtëpi shumë shpesh që kanë thonë nuk ka breqet, edhe këtu duhet më ndryshë. Shpresojmë domethënë që të jemi të vetëdijshëm, deputetët tonë që i ka votuar populli i Kosovës, edhe të këto kompetenca domethënë të ti kalojnë te një institucion, i cili unë mendoj se duhet të jetë Agjencia Pyjore e Kosovës, për arsye se më thon drejtën filloi më bom që në vitin 2010, si më thonë, vetëm ishin institucioni i gatshëm që të merremi direkt me problemin e mbrojtjes pyjeve dhe menaxhimin e tyre. Ashtu siç e tha edhe kolegu, realisht ka mjaft projekte në sektorin e pyjeve në Kosovë. Nuk është se nuk është bë punë. Në Kosovë është punë. Edhe gjendja e pyjeve prerje ka, por fatmirësisht ka edhe pyje mjaft cilësore. Është një fat i keq se shumica e pyjeve ekonomike, domethënë, kanë kaluar në parshet nacionale dhe kjo në pamësimin e po me interes të deputatëve. Kjo dihet pse ka kaluar parçë nacionale. Bashkim dëshiron të shtonë diçka? Po në fakt Kosova e ka pas një mundësi të shkëlqyeshme në vitin 2005. Çfarë mundësi të shkëlqyeshme bashkim pak më thersona? Po, kur ambasada suedeze i ka pruar ekspertët e vet, cilët e kanë bërë një studim të sektorit, edhe kanë dalë me dona të veta. Ço? Edhe kjo është majtë me gjitha palit një interes, edhe është prezentu një daljen nga kjo gjendje. Edhe këtu është, jenë paracit një vargë në dyshimës që është dasht të ndërmirën, në mënyrë që edhe Suedia të vazhdoj mbështetjen për pyjet në Kosovë. Ku është tonë që fillimisht operator teknik mos të operojnë me kontrata një vjeqare, me kontrata të shkurta, po të operojnë me kontrata ma falgjata. Ndalu këto, qka i bjen kjo? Pse ata e kanë thonë? Shqitja e druve në Kosovë
ende vazhdon të bëhet me kontrata një vjeçare. Po, ose më shkurtë se një vjeçare. Ku është problemi bashkim? Problemi është që tani për tani me këto kushte nuk kemi operator teknik serioz. Cil thjesht më thon falas se mund. Gjysmë minutë. Në rast se ti po debatojmë ose po konsideroj që është debat po. Në rast se ne do të thonë do të krijoni mundësi që një kompani të japin punë për 10 vite. Kompania domethënë do të ishte gatshme të bëj makineri. Për arsye se shumica e pyjeve të Kosovës kanë gjendën në vistat më të larta dhe infrastruktura rrugore mungon domethënë në përgjithësi. Ne bëjmë një plan vjetor të menaxhimit dhe ne nuk arrim të realizojmë planin. Kur asnjëherë domethënë për mi 40% s'kena mujtë me realizu. Pse? Për arsye se masa drusore është gjendur 1300 metra lartë mbitare, 1400, 1500. Edhe për me mujtë me shku pas çasjes aty ti duhesh me pas rrugë. Në rast se ti hap rrugë, ti ke një kosto të papërballueshme, edhe ti e hap rrugën e blen drurin nuk ke lëvërdi. Në këtë rast, në rast se kompania ti i garanton që ki 10 vite me punuar në një si menaxhuese. Shembull, po e marrim në pyetje bjeshtë rrugëve. Kompania ka me ble bagerën e vet, ka me ble kamionat e vet, ka me hap rrugën edhe ka me ditë që për 10 vite ka punë edhe do t'i marr gjitha masat në mënyrë që ta lësoj punën e vet, por me pas një punë më afatshme. Në këtë kontekst. Mendoj që pikërisht është kjo, e për arsye se këto kompani kanë me pas mundësi me marr edhe kredi nga bankat, ti trajnojnë stafin e vet, që ne kemi shumë raste kur vdesin shumë njerëz duke bërë krimin e punëve në teren për shkak të mungesës së trajnimit. Po. Edhe normal që ajo kompaninë serioze asnjëherë nuk ka me pas mundësi me bo prejre ilegale si kur që ndodhin sot. Në thonë, një kompani mundet me fitu të nderin për 1.000 kubik, edhe mundet me bo një marveshet vogël që ato 1.000 kubik të bo në 2.000-3.000 kubik si kur që ka ndodhë, të më thonë, nëzirët sa si ma madhe se sa... Kjo është keqë përdorim bashkim? Kjo është keqë përdorim, sa. Për shkak mu largu këti keqë përdorimit, po? Ata kanë planifiku që këto të bëhet kjo ndërhyrje. Më thonë, të kryohen... Me koncesion, dhënja e pyjeve me koncesion. Dhënja e pyjeve me koncesion të kryohen organizatat cilat janë, përmënej, firma, cilat janë seriozit, cilat e shfrytëzojnë pyjet, edhe i bojnë pagesat edhe dhe të thonë një përfitim. Mas me harru me cek që kjo është parapatë, në draft ligjin e ri për pyje, është parapatë që pyjet, shfrytëzimi pyjeve dhe më thonë tjepët në periuda mafat. Mas 7 vitve, dhe thonë mas 7 vitve. Në regull, kjo... Po ka pas edhe propozime tjera, ku thuhet, në brenda strategjisë të uët për sektorin privat. Antarëve të asociacionit cilët bojnë punë jo ilegale, punë legale, shpërblehen me licenca thjeshtësuara, edhe të kanë qasje më të lehtë. Je prashin edhe një varg propozimës që janë bo, po kosovarët atëherë nuk kanë qenë në gjendje t'i pranojnë këto ndryshime. Se s'kanë qenë në gjendje? Për me përfitu, me vjedh nga pyjet, nga krimi organizuar i cili është kur se nuk bëhet shkatrimi i pyjeve të Kosovës nga fshatarët, jo. Por nga bizneset e mëdha të cilët unë i kam po personalisht, ku shkojnë dhe janë të lidhura me rojet e pyjeve dhe marrin licencat dhe me tarafshojnë bjeshën komplet. Kjo është pikrisht ajo që ata kanë thjesht më nxjerrë nga ky lloj menaxhimi i egër. Edhe që na kontribuojmë për të mirën e vendit, për të mirën e popullatës. Zoti Ameti, sa është a është e vërtetë që dikun 28 milion euro në vit ka prerje ilegale në Kosovë? A keni shifra? Nuk ka analiza të sakta për vlerën e humbjeve nga prerje ilegale. Ka inventarizimi kombëtar i pyjeve, që për fatmir ne jem të parë në rajon që dy herë mas vitit 99 e kemë kry, dhe me thonë, vendi parë në rajon që ka bo një inventar. Ju e keni bo inventarizimin? Po, inventarizimi nacional i pyjeve është kry në vitin 2002 edhe në vitin 2012. Dhe me thonë, kemë të dhona shumë besushme, të bome me metodologjia dhe me standarde ndërkombëtare, të verifikushme në çdo kohë, edhe të prezentuara në njërë shumë publike edhe shumë transparente. Niveli prerjeve ilegale asnjëherë nuk ka qenë diçka që është mshef prej institucioneve. Ka qenë problematike që është ja qysh me ndërprej, qysh me ndalë edhe qysh me pengu që atë nivel të prerjeve ilegale
me kthy në shfrytëzim legal të mos ndrusore që përfitojnë qytetarët, përfiton shteti. Shumica e prerjeve që kanë ndodhur prej qytetarëve në zonat, po qytetarët janë të paorganizuar në realizimin e këtyre prerjeve. Kryesisht janë bën njerëz që kanë qenë ofër pyjeve, që ndoshta kërkush nuk e mohon atë se ka pas lidhje elemente të krimit të organizuar, të bashkëpunimit për me krye si vepra penale, që mendoj se prokurorët tonë, gjykatat tona, policia jonë nuk e kanë krye nivelin e punës vetë. Edhe policia ka pas të involvuar. Më lejoni që ta sqaroj edhe çështjen e hartimit të politikave në atë që tha bashkimi si përfaqësues i 40% pyjeve të Kosovës. Deri në vitin 2004-2005, ligji jonë për pyjet është mendu se është i mirë, funksional, edhe i plëcon kriteret për me menagju mirë ato pyje. Mirë, për problemet që i kemë pas me gjykata, me mos tretimin e lëndëve për prej legale, është dyherë e kemë andamëntu atë ligjë me qëllim që të angushtojmë hapsiren për manipulim, për faktin se shumë lëndë janë ra, kanë gjetë zbrastira në ligjë me të cilat janë nërësytu për mos dënimin e atën e që... Sa është dënimi, nëse bënd t'ju pytë, sa është dënimi për një prerës ilegal? A ka dënim? A është e caktu me ligjë? Po, ligjë i parë, ta sharej, ligjë i parë ka pas vetëm, është thonë për shemblë për këtë vepër penale, dënohet deri në 30 mijëra, ose me 6 muaj burg. Gjykatat e kanë keqpërdorur atë plafon, atë limit lartë, edhe dënimet kanë qenë minimale, ose me kusht, dënime me kusht, ose me gjobë 100, 150, 50, por 90% të padive që i kanë qurë rojët e pyjtë, edhe institucionit, inspekcionit, institucionit tjera kompetente, janë vjetru. Ose zakonisht gjykatat si e funksionën. Janë vjetru, mas dy viti, aja kalën si lëndë e vjetru, edhe nuk shqyrtohet fare. Shumica kanë dohë tila. Në vitin 2004, kemë bërë një plëcim ndryshimin të ligjit edhe kemë thonë se për këtë vepër penale dënohet për shkak prej 2000 deri në 5000. Nuk ja kemi lënë gjykatësit, po nuk ja kemi lënë më gjykatësit që ai më vendos, po unë mendoj se nuk ka qenë problemi legjislacionit, nuk ka qenë problemi hartimit politik apo i zbatimit. Do me pasion debat, do me marr një shembull thjesht. Ka viti 2007, kemë analizuar çështjen e mbrojtjes pyjeve dhe dënimet që i ka shqiptu gjykata. Një kolegi joni nga ka pru një interpretim shumë interesant. Në një piesë mes Frizojt edhe Shtërpës, ka qenë atraktive për hojnat edhe që ka ndodhë aty. Hojnat gjithmonë kanë tentu që mi ikë mës me kaluna për teritorit Shtërpës, se aty ka vepru një gjyqtor, ka qenë shqiptar, po që dënimet i ka pas mjaft rrepta. Dhe ata kanë qelë rrugë tjera në përpyllë, mës me kalu fare në për Shtërpës për me shku të gjykocin Farizaj, se aty kanë kalu pa dënime. Atër kemë konstatu se nuk është problemi ligjit, nuk është problemi i mosë atë e kuote dëshkuse, po problemi ka qenë i shqiptimit mosave adekuate konform veprave që janë bo. Doshta me ndërlidha me diskutimin e bashkimit rreth procedurave, se ne vetëm i përshkrujmë ato procedura, është shumë e vërtetë se Kosova ka procedura shumë të komplikume të edhe të shfrytëzimit pyjeve, edhe të dhënjes leje për prerje, edhe të dokumenteve përcjellëse që i pinë. Krejtë qëllimi kësaj ka qenë që në mas të madhe me pengu prerjen ilegale edhe atyne që merren mos milion hapësirë për me gjithë shpërtira. Ashtë vërtet që ju këto licenca ku i djep një ju apo ju, cilë institucion i jep, ata ke shpërdore nëse kanë mi prej 200 kubik dru, shkojnë i prej 1.000 metra. Shiko, në realisht ka rast të tila. Me gjitha to, do më thonë, gjdo teritor, gjdo centimetr katrori Kosovës, do më thonë, e ka një përgjes për to. Rojët e pyllet janë punëtore, do më thonë, që të paguen për këtë qështje, por me mbrojt gjdo si përfaqe atyre. Një rojë e pyllet, do më thonë, ka një si përfaqe, konsiderot për 500 dhe 1500 hektarës, varsisht për teritore, do më thonë... A ka rojë e pyllet të bolshme në Kosovë, si pas numret? Në bas të disa specifikave, karakteristikave që ne kemi bo, disa normave, mendojmë se ka të mjaftushme, për arsye se... A janë të armatosur tash? Po, fatmirësisht dhe më thonë që vitin që shkojë dhe më thonë rojët e pyllet në gjithë Kosovë janë të armatosur. Gjithëse, unë mendoj se nuk e mbron, dhe më thonë, arma nuk është... Po, vetëm si është bërë kërkes që shpesh është
aluduar se jemi të parë matosur, por edhe kjo edhe kjo ka ndodhur. Edhe vitin që shkoi domethënë edhe vazhdimsi edhe këtë vit domethënë pothuajse të gjithë rojet e pyllën territorin e Kosovës janë të armatosur. Sa i përket çështjeve që ju thoni se a është vërtet që presim më shumë. Normalisht që ka pas të raste të tilla sa të dush. Në fillimisht kur kompania e merr tenderin për me prej dru në pyll, është i obliguar domethënë që autoriteti pyllor komunal pas 2010-s e kënej, ose para 2010-s formohet një komision për dhënien në si më thonë në menaxhim të asaj parcele. Formohet një komision prej 3 vjetash dhe thotë i ndërruar pronari kompanisë, kjo është sipërfaqja ku ti kemi prej këtë masë ndësore për 500 metra kubësh, edhe në fund të çka do që ndodh brenda asaj periudhe kur ti ke kontratë, domethënë gjitha përgjegjësitë realisht bien mbi kompaninë. Në moment që kompania e mbaron shfrytëzimin e masës ndërsore, ajo është obliguar me njoftu institucion me thënë zotëri, unë e kreva punën këtu, formoni komisionin tash quhet dërzimi i ngastrës. Në rast se aty konsiderohet, konstatohet se ka pas prerje më shumë se sa është e ligjshme. Është e vërtetë që edhe dikur e djegin, edhe kjo këto djegje që janë bosh shpesh ja kanë lënë fojin. Nuk qëndron për arsye se nuk mundish me humb gjurmë ti me djegje, për arsye se nuk ka se pylli bot hija si herë, ai ndiqet edhe ka të. Pse janë bërë disa djegje jashtëzakonisht kanë qenë shumë djegjet nuk interesante, pa pas ndonjë nxehtë të madhe ja kanë djegur. Pse janë bërë kështu? Shpesh është për fol që për shkak të prerjes së. Shikoj, ne jemi dëshmitarë të zjarrëve më fatkeqe që kanë ndodhur në Kosovë vitin 2012. Unë jetoj në zonën e Prizrenit dhe kemi pas një pyll mjaft mirë, gjithë mediat kanë qenë prezente domethënë në Korretnikun e Dragoshit. Zjarri aty ka filluar në territorin e Shqipërisë, domethënë edhe për 2 javë ditë derisa ka kaluar në territorin e Kosovës. Aty problemi janë se janë pyjet larta. Pyjet e larta të halorëve domethënë është shumë e vështirë mendon. Ne kemi pas angazhime të jashtëzakonshme. Nuk ka met zjarr fikse i Kosovës domethënë pa armë të venuar aty. Problemi është se ka qenë pamundur të bëhet një gjë e tillë edhe për arsye të pozicionit si ku gjendet. Nuk ka infrastrukturë, nuk kena mujt me shku domethënë që në start me pajisje me makina zjarr fikse e tjera etj etj. Pastaj rreziku është jashtëzakonisht i lartë. Do të thotë nuk qëndron kjo djegje atë. Absolutisht, djegje të qëllimshme nuk besoj se ka. Ne flitet në opinion që jo po ndezen në këtë, por nuk mundet me i humb gjurmë të zjarrit. Për arsye se duhet me fitu, se duhet me fitu tenderin prapë njëjtë nëse i ka prej edhe absolutisht 50 më shumë. Absolutisht jemi kundër kësaj gjëje edhe nuk ne nuk ka ndodhur që një kompani e cila është dënuar një herë të fitojë tenderin dytën. Për arsye se ato pajisin me referenca. Kur ti fillon, kur ti aplikon për të marrë tender vitin tjetër, duhet të marrë një referencë prej institucionit. Paraprak, nëse ti ke qenë i rregullt me pagesa, edhe në rast se ti punën e ke kryer mirë në vitin paraprak. Nuk ka në rast till domethënë që një kompani ka marrë referencë negative edhe ka marrë tender. Absolutisht kjo. Shkojmë me një marketing dhe kthehemi prap shikues të nderuar. Shikues të nderuar, u kthyem prap në studio nga marketingu. Jemi duke biseduar për prerjet ilegale prap për menaxhimin e pyjeve në Kosovë. Ishim duke biseduar për prerjet ilegale zëti Ametaj. Sa është përqindja e prerjeve ilegale në Kosovë në përgjithsi? Keni ndonjë statistikë të parafërt? Krejt shumica teritorit Kosovës, shumica e pyjeve të Kosovës, janë të përfshira nga prerjet ilegale. Dhe me thonë, nuk ka pjesë e Kosovës që mui me thonë që s'ka fare. Janë pjesë të izolume edhe ato pjesë mund të klasifikohen si të dëmtuara shumë, ma pak ose pranushëm. Është vazhdimësi e procesit që sëndale asnjëherë. Shënimet e inventarit tregojnë se niveli i prerjeve ilegale në Kosovë i afrohet milionshit, 1 milion kubik. Ose ma mirë me thonë prerje të pa standarde profesionale, mos t'i quaj krejt ilegale, se inventari i ka specifikuar edhe prerjet e pronarëve në pyjet e tyre, pa vul, pa fletë për cilëse, pa dokumente standarde, si prerje ilegale. Pjesë të Kosovës që kanë qenë të atakume prej këtyre prerjeve ilegale, mua mi përcaktu në atë se në disa pjesë ka pas angazhime ma të mëdha. Për shembull, regioni Prizrenit deri në Ferizaj dhe në Shtërpc kanë qenë regione mjaft të rujtura. Në Shtërpc nuk kanë guxuar se Shtërpc është kjo pjesë shona në analizë, por kanë qenë pjesë edhe për shkak se ka qenë park, po edhe për shkak të
të shumë angazhimeve. Në ato pjesë ku ka pas staf profesional, ku ka pas angazhim të zyrtarëve, ku është trashëguar një praktikë e mirë, një edukat, njerëz të përmirësuar pyet, janë rrit. Ka pjesë të Kosovës, për shembull komuna Pudujevës, deri në kohë luftës ka qenë në mesin e komunave që kanë pas pyje të mira, ka qenë pasur me pyje kualitative. Tash e kanë shkatruar. 4-15 vitet e fundit aty thuajse ka mbet një sasi shumë e vogël, janë mbet krejt pyje të reja. Ne ndoshta Kosova ka fat që e thash në fillim të emisionit se ne kem klim të shkëlqyeshme për pyje, kem tokë të mirë edhe nuk kem problem me shkatrim pyjeve në kuptimin e çpyllëzimit, siç kanë shtetet e tjera. Shiqoni në Shqipëri çka ka ndodhur te 90-10 herë në Ukrainë. Nuk ka shanca se ripërtrirja natyrore, vitaliteti i llojeve që ne i kemi. Do të flasë për ripërtrirjen se kjo na intereson tash. Dashta më lidh çfarë se lidh shumë shkoj se kemi edhe disa pyetje, po. Dashta më lidh me çështjen e rrojeve pyjeve, armatimit tyne, çështja e mbrojtjes fizike të pyjeve, rrojeve pyjeve, ata janë një element mbështetës. Përgjithësia për me mbrojt pasuninë e shtetit është në strukturat që e implementojnë çështjet e sigurisë, çështjet e ligjit, po them apet në çështjet gjykata, policia. Këto janë thelbi, qendra e mbrojtjes çdo pasurie. Ata pyltarë që ne i kemi armatos, ne sem iluzor që ata mujnë me ato armë mbrojt ato pyje, se ata s'mujnë me mbrojt as shtëpinë e vet. Kush prej neve ka sot siguri që mundet me mbrojt shtëpinë e vet? Mos më kon këto institucione prej, për shembull, prej hajna. Unë sa shkojnë në fshat, duhet mi thon këshijes, lutem rruma shtëpinë. Mos flasim për 1500 hektar që i mbroni një person. Edhe fatkeqësisht të gjithë dalin me armë kur dalin prerësit e drurve janë të armatosur më shumë më rënd se policia e Kosovës. Edhe mes me qeni armatosur kur nuk është i sigur taj që e pret denimi, mund mi ik ligjit, a e ban ato. Është edhe çështja e tjetër e sensibilizimit të institucioneve, po thamë qytetarëve, se pyltarin duhet ose pyjet duhet mi mbrojt më fuqishëm. Institucionet asnjëherë nuk e kanë marrë atë rol që mbrojtjes pyjeve mi dhon prioritet lart. Ma shumë kem probleme të tjera zakonisht thonë. Ma let ose ma thjesht e marrin më të rëndësishme dikon me denun komunikacion që nuk e ka vendosur rrypin ose që se ka regjistruar automjetin, jo dikush që e pret një pyll 100 vjeçor. Po, faleminderit Bashkim. Sa mendon se ka prerje shumë ilegale në Kosovë? Ju i keni pyet, ju vet jeni përfaqësues. Si shini këtë problem? Prerjet ilegale është problemi më i madh në pyltarinë e Kosovës. Sikur që tha zoti Ahmeti, që me strategji lejohet vetëm 70% të produktit vjetor, po? Të rritjes vjetore, në prej ma tjepër se sa që pyjët prodhojnë. Që do të thotë gjithëherë në fondin e pyjët Kosovës ka ullje të fondit, dhe më thonë që rezikon për gjeneratet e ardhshme. Po ajo që është ma me rëndësi është që ne i kemi kriju një ekipë, po një ekipë e organizume shumë dobë. Më thonë, i kemi komunat, i kemi thjeshtë, nuk është ku mund qëtë një zgjidhje e cila do tjetë një zgjidhje afatgjate, një zgjidhje e përhershme, një zgjidhje që është para pa për ekspertëve të ndryshëm, po na të në kuhën të nëtojmë i bo një zgjidhje sa për sy e faqe, edhe të i kriju mjegull të në kuhën. Tash, kur thatë prerjet ilegale, 60% e pyjeve shtetërore, 20% për i tyne janë pyjet e degraduara. Tash e kemi një problem tjetër, i kemi plus 27% të territorit e cila është park nacional. Dhe të thotë, gjitha e të sni edhe 27% të territorit ku është park nacional, do të kthehet, do të shkarkohet në këto pyje tjera, cilat janë ma afërve në banimve. E kjo është një rrezik shumë më i madhë që këto pyje cilat deri tash e kanë majtë vetën, me kërkesa kaq të mëdhaja, ato do të shkatruan edhe më tepër. Po, është debat, domethënë nuk jam dakord me ato që thotë bashkimi që po pritet më shumë se sa po rritet. Domethënë tu bazuar në inventarin që ne posedojmë, konsiderohet që domethënë ndalidhem edhe me atë pyetjen tjetër e shtimin e sipërfaqeve pyjore.
që nga viti 2002 deri në vitin 2012 konsiderohet që Kosova shtuhet sipërfaqe e FPI-ve për 5%. Edhe mundësia vjetore e prerjes, domethënë, që vjen pyllëzimi. Jo, pyllëzimi artificial dhe natyror. Artificial dhe natyror. Sa, e po flasim për artificial sepse ato kur po blehen, ndoshta po punohet, po kur po vjen puna me urrit, ato po thohen. Në fakt është një diçka tjetër. Ne mundemi pas hapsinë të madhe, po sasinë, edhe volumi, sasinë, volumi dhe volumi është më lart bashkim. Jo, ato janë numra që mundën vetëm të paraqit. Jo, këto janë sende që shihen me sy. Na konsiderojmë që puna është bërë mirë, to është thënë edhe kolegut ajër, domethënë është punu gjatë në katimentar, është monitoruar prej norvegjezëve. Ma kupton, është konsiderojmë që është bërë një punë shumë mirë. Ka pas ekspertë norvegjezë që kanë monitoruar punën, edhe këto shifra i kanë bërë ekspertë të pyllëtarisë, njerëz të specializuar për këtë. Se atëherë populli me syrin në vet është i pa një gjendje këtë ndryshe për asaj që paraqitet. Nëse na flasim për ato që i kanë që është punu, që nuk u punu për. Është një shprehje që unë kam ni që Spanja është e pasur me pyje të varfër na. Edhe na mundë më kanë të pasur me hapsinë, po mundë me pas pyje të varfër na në to. A kemi parasysh që na nuk mundim më kënaqë me këto. Dikush thotë që premjet vjetore janë 1 milion. Dikush thotë si mas UNDP-s 1.600.000. Edhe tash, ne nuk e dim se ato nuk matën, asnjëherë nuk i mundësi për mi matë se sa janë premjet. Mundë me thonë, me supozu, po diku 7 që një familje në Kosovë shfrytëzon diku 7 metër kub masë dësore për ngrohje. Edhe vetë një llogëri e thjeshtë, është që na jemi të prej ma tjepër se sa që është rritja vjetore. Po edhe nëse nuk është çështë me syrin e thjeshtë, kjo ka aspektin pozitiv, me thënë drejtën, sa ma keq ta shohim na, unë mendoj që bëhet më mirë. Po që të jemi unë jemi tharë edhe jasaj, ne kutërim edhe familjarisht edhe shoqërisht edhe me këtë qëtërim që ta trajtojmë këtë çështje se gjithsesi ka ndiku pozitivisht. Po është mirë më pa kështu, por me shumë më pas diçka pozitive. Sa cila ju si agjenci i mbledhni hyrat prej pyjeve Kosovës, apo? Sa ka fitim nga ky sektor? Vjetur, sa si agjenci? Vitet e fundit, tyrën nga sektori i pyjeve, nga shitje masë drusore, kanë qenë mjaft ulta. Edhe në basë shpallës parqeve nacionale, dhe më thonë, gjithë pyjet ekonomike në Kosovë, nuk kemi tyra për i tyre. Në rrasë e regioni 5, vitin 2010, ka kriju 300.000 euro, 400.000 euro tyra, vitin që skoj, se ka kryuar 30.000 euro. A e mbrin 2-3 milion vetë? 1.2 milion, diku te 1.2 milion euro sillet buxheti i të hyrave nga, jo vetëm nga pyjet, por nga shfrytëzimi i tokave me qirat, domethënë që është pjesa komplete. Logaritë, nëse është 20 milion prerja ilegale në vetë, sa pak mlidhet në institucionin tuaj. Problemi është, zoti... Po? Po, kur dje punat të prerje legaleve. Ka dy tarifat nëse i përket domit. Për arsye se shitja masës drusore që ne bëjmë me çmim tregut, me 8 metero, për shembull, metrin kubik për drutë zjarre. Ndërsa kur vje puna te gjykatat, te vendimi i cili merret për domin që ka shkaktuar... Po, e fazut e amitit. Ashtë, jo, shkon me 10 fishën, dhe më thonë, të shitjes normalit drutë. Në rast se një kubik shitet me 8 metër në treg, kur ti e zën prersin ilegal, ai më njëherë faktikisht dënohet 120-130 varësisht për llojin e drurit dhe për diametrin që ka. Kështu që ndoshta mundi me qenë këto shifra as larta, por konsiderohet domethënë që me vlerën e dom. Keni diçka shumë shkurt bashkë? Unë vezdeshta më thonë se njëjtin rast e ka pas edhe Austria. Gjë në vitin 1989, ne kemi pas një projekt përbashkët me Austrinë, ku e kemi njohur shumë një gjendje në pyjen në Austri. Austria ka pas njëjtin problem, ka pas ma shumë qeveria ka investu në institucione, se sa institucione që kanë kriju. Në vitin 1989 është riorganizu komplet institucionet mërënda Ministrisë e Pëlltarisë në Austri. Dhe këto tash gjenerojnë shumë miliona. Në thonë, mos të flasë se është një shumë e madhe. Edhe thjesht, ato që nga fillimi po të nëtej për me thonë, në Kosovës i duhet një riorganizim i orientuar ka tregu i lirë. Një organizim ku Kosovartë nga këto pyje të krijojnë tyra, jo humbje, jo shkatrem. Zotë Ameti? Vlera e humbjeve në pyje është jo e mirë me vlerësun vlera monetare në humbje të masës drusore. Pyjet kanë
rëndësi shumë funksionale dhe shumë atë madhe se sa po po. Edhe ndoshta raporti në shumë studime botërore vlerësohet se 1/10 është mosa drusore. Ato janë çështjet ekologjike, biodiversiteti, bota gjallë, rujtja e burimeve të ujit, mjedisi, rekreacioni, krejt ato e vendosim në një raport 10-1. Por shteti edhe institucionet edhe buxhetin që e dedikojnë për sektor është minimal. Pyltaria i merr 2 milion buxhet prej shtetit. Kjo është minore me pretendu që me 2 milion me menaxhu gjysmën e territorit. Ai bën gjëza diamete që shteti ynë nuk e ka pas kur prioritet këtë punë, po, as që intereson. Është fast nuk i intereson për këtë. Jam intereson sa për me pas në raport progresit që ekziston një institucion. Jo, nuk pajtohem me ju që nuk ju intereson, po nuk është në listën e prioriteteve të vendit ton ku e meriton Pyltaria si sektor i rëndësishëm si, me krejt këto resurse që thashë se unë e vlerësoj, po edhe ekspert të ndryshëm të lamive tjera vlerësojnë se pyet është resursi kryesor i shtetit tonë. Aty është uji, aty është bota gjallë, aty është biodiversiteti, aty është mbrojtja e shëndetit njerëzve, edhe fundi fundit obligimet tona ndërkombëtare na detyrojnë që na me pas qasje ma pozitive për pyet, investime ma të mëja në pyet, Kome ardhë një ditë që ne si shtetë i ri keme qenë të obliguëm të nënshkrujmë konventat shumë të ndërkomtare që na obligojnë që ne të investojmë më tje për njëjtjen e këtyre resurseve. Ja, kom dzirë një raport nga raporti i progresit ku të regëm pak për pyjet e Kosovës. Për shembull, ndërtimi kapacitete, menaxhimi pyje, që ka thot për vitin 2013, sepse zakonisht në emisionin tim merem shumë me raportet e progresit, sepse janë pak më të besueshme se sa raportet vendore që i bëjmë ne për qefi. Edhe gjatë këtij viti, përpjekjet për furnizimin e Institutit Pyjor të Kosovës me pajisje laboratorike për krijimin e sistemit të shëndetit të pyjor të Kosovës ka vazhduar nga FAO, ku janë mbyllur termat e referencës. Tenderi për këtë projekt do të përfundojë së shpejti në vitin 2014. Nuk e di a ka përfunduar. Ka përfunduar. Menaxhimi plantacione, monitorimi i shëndetit të pyjor, kujdesi pyjeve të reja. Shikoj çka thotë. Shkollimi i lartë pyjor, asnjë aktivitet. Ndërtimi kapacitetit, asnjë aktivitet i raportuar. Plani veprimit për biodiversitet, asnjë aktivitet i raportuar. Edhe këtu çka janë? Janë që jemi duke punuar, por nuk ka diçka. Zhvillimi i sektorit privat, privatizimi i ndërmarrjeve publike, gjatë vitit 2013 nuk ka patur asnjë aktivitet. A bën ngritjet e kapaciteteve ta sqaroj? Konsolidimi i tokës, asnjë aktivitet i raportuar. Përpunimi i drunit, asnjë aktivitet. Po, flas raportet e progresit janë shumë raporte kredibile në krahasim me raportet tjera. Pra, disa që i kam nxjerrur. Këtë raport që ju po e shihni, e kem një forum vjetor që ne kryesisht, po them departamenti jonë organizon, që një herë në vit i ftojmë të gjitha aktorët, të gjitha institucionet relevante që merren me pyetëri, ministrin tonë, tregtisë, industrisë, energjetikës, profesorët e pronarëve të pyet, komunat, edhe krej të gjithë ata që janë polë të interesit në sektor, edhe i diskutojmë temat një nga një. Ky raport është bërë për atë forum. Edhe aty pa asnjë pretendim, krejt aty ku ka pas progres, kem thonë se ka pas progres. Në raport progresit cekën të gjitha çështjet që duhet të jenë në sektorin pyjor pa e stilizuar asnjë. Cilat janë defektet më të mëdha? Çka thotë raporti progresit? Raporti progresit thotë se gjithmonë pika kyçe problemi kryesor është pamundësia e mbrojtjes resurseve, prejti legale, duhet jemi realist se edhe kohën e debatit tonë na i ka marrë një çështje që nuk na kalon shumë të shtrihemi në analiza profesionale në çështje gjithëpërfshirëse të sektorit, po jena marrë me prejti legale, me problemin kryesor që edhe në raport progresit na i merr shumicën e kohës, shumicën e investimeve, edhe çështja jonë gjithmonë fokusohet aty. Pa
kjo është vetëm një pjesë e fokusit në zhvillimin e sektorit. Do shta mi cek çështjen e ngritjes kapaciteteve, ne si sektor, ma mërmenja se kem qenë lider në institucionet e Kosovës në këtë qasje, që prej filimit kem mendu se kyqe e profesionistve, profesionist janë ata që duhet me zhvillu sektorin. Do t'ja tregoj disa shembuj, përveç trajnimeve të shumë të broshurave, qasjes profesionale, ju e dini që neve na ka mungu fakulteti pyltaris, nuk kem pas fakultet pyltaris këtu, por kem orë në situatë që kem insistu që projekte ndërkomtore që kanë orë të investojmë me ngulmë që ato të financojnë shkollimin e kodrit profesional. Ne si sektor kem shkollu, kem bështet për mes projekteve, kem bo kontrata a faqgjote me ta dhe kem dërgu një numër që nga viti 2005 një numër të konsiderushëm të studentve kosovari, jo veç për trajnime, se trajnimet janë bon si thush mod në Kosovë, njështë kanë kry fakultetet, kanë magjistru në universitetet ma eminente të Evropës për pyltari. Tu fillu prej Zagrebit, Vjenës, Freiburgit, Gëtenburgut, edhe ndoshta ndoj universitet tjetër që shumica prej tyre, se ne kem kontratë me ata ekspert që ata të kthejnë në Kosovë, një pjesë e tyre veç janë tu kthy, janë ka japin kontributin në Kosovë, edhe kjo është një arritje e madhe se ne po mdoqet jem digasteri i vetëm qeveritar që kem pas këtë iniciativë që kem ndërmarr këto edhe kem çuar tej në fund. Mos flas për mastera dhe për trajnime. Po pajtona plotësisht për term referencë, problemi kryesor është degradimi pyjeve. Se më pajtona shkollimi superiore, jashtë vende, problemi është si të ndalët kjo problem. Ne të gjithë po pajtomi që është problem të ndalët. Por kjo duhet të ndalë. Qosja është gjithë përfshirëse. Elementi por, veprimi por, është funksionimi i shtetit ligjor. Funksionimi këtyre strukturave në zinxhirin e funksionimit të shtetit ligjor, që i përvenë më herët gjykatat, policia. Fokusi dytë është zgjidhja e çështjeve apo çështjeve që ndërlidhen me kompetenca. Me resurset, me kompetencat, po para se çështja e kompetencës është çështja më e lehtë. Kosova ka 2 milion banor, ka 460.000 hektarë pyje. Ato pyje, si pas krejt analizave, është vështirë të furnizojnë krejt popullotën tonë me ato resurse që i kërkonë. Ne tash jem në një fazë, kur jem në atë balancin, deri në vitin 2012, ne kemi mendu se Kosova është e aftë për me përmbush nevojët e Kosovës me drum. Mas vitit 2012, me analizat të fundit që i kemë bënë vitin e kalum, është bënë një hulumtim, një analizë gjithë përfshirë, se e mbështetur nga FAO, e ndihmuar nga Universiteti Amerikan në Kosovë, edhe tu përfshirë shumë ekspert në Kosovë, është konstatu se ne jemë në balans të asaj se krejt mundësia apo krejt shtimi vjetor që është në pyjet Kosovës, hargjohet në Kosovë. Asaj duhet ti largojnë 30% si përfaqës pyjet matë mire që janë shpollë si të mbrojtër. Nuk duhet logarisim. Tash, barra e aty në pyjet bin pyjet tjera, në bisi përfaqës tjera, që të thotë se ne dokumenta, që ne në dokumenta të analizave sektoriale kemë thonë se 50% deri në 60% të rritjes vjetore që është profesionale, duhet ta shpenzojmë, ta hargjojmë, e 40% ta akumulojmë për qirozët e arshme. Po atë, në këtë gjendje momentale, në këtë transfer, ne nuk do të arrijmë se ku është zgjidhja. Zgjidhja është në burimet alternative, në shqyrtimin e mundësimeve. Po, në zemja me këto që përbohen, po, këto kam indiku shumë për me indalë. Krimi politikave të mirëfilta që qytetarët e Kosovës me pas mundësi, me përzgjedh, se për çdo vit limitet në shfrytëzim drurit janë më të vogla, resurset kanë më paku, edhe çmimi drurit ka murrit, për fatkesh nuk po zvoglohet, ne jemi dëshmitarë të bashkimit që ne kem tash drurin më shtrejt ndoshta në Evropë, të standardin më të vogël, po kjo nuk ka mundal këtu. Do të kthehemi tek pyllëzimi, dështon diçka bashkimi. Zoti Ameti tha që këtu analiza e në bord, e kemi kuptuar në vitin 2012.
Po në pak e së maherët fola që në vitin 2005 ne kemi bo këto analiza dhe i kemi qitë para publikut. Edhe kemi thonë që Kosova duhet me bo këto, këtë ndryshim për me mujtë edhe me dalë në kry me furnizimin e qëndrushëm me lëndë dërnësore. Edhe në strategji e kemi paraqit shumë mirë shfrytëzimi i energjive nga burimet të ripërtretshme, më thonë qipsat, pellet, briket edhe këto. Edhe, po kjo në fakt është injoru, nuk është marrë si serioze, nuk e kanë konsideru këto si zgjidhje, se kanë menu që Kosova kështu mundet mu përballë me këto. Edhe është dashtë, e ma keqë që është që, ekspertë cilët kanë ardhë këto edhe na kanë rekomandu, na kanë dhënë udhëzime, na nuk i kemi marrë asë një herë seriozisht këto. Tamë një shembull, Asociacioni Kombëtar i Pronarëve të Pyjes Private me një organizatë holandeze që mbështetet nga SIDA suedeze, nga ambasada suedeze, kemi punu në rallimet parakomerciale edhe shfrytëzimin e këtyre mbeturinave, i kemi bo qipsa edhe kemi promovu këto në drejla i trugovës edhe kemi pa që funksionat. Në më thonë, nga mbjetit, popullësia atje nuk ka nevojë me prej dru, vetëm nga mbjetit, vetëm nga pastrimi pyllit, mundet me... Në më thonë, një pjesë e mirë energjisë përfituat nga mbjetit. Në më thonë, qysh në vitin 2005 jenë paraqitë këto probleme, dhe na në vitin 2012, 7 vite mas, e kuptojmë që janë këto problemet që datë ekspert e huj në kanë paraqitë. Pyllëzimi, po, këtë të shumë shumë shkortë, sepse i kemi edhe 15 minuta. Do shta më ndërlidhë, nuk ka analizë shkrume, ose analizë profesionale ndoj ekspertit, që Kosova nuk ishmi plëtsu, deri në vitin e kalum, që nuk i plëtson. Në vitin 2005, një ekip i përbon prej ekspertve skandinavë ka konstatu se Kosova është e oftë mi plëtsu nevojet për druzjore. Në asë shfrytëzohen në njërë qëndrushme? Në gjdo variant, Kosova është vlerësu në bas të ati projekti se Kosova mund t'i plëtson nevojat me druzjore. Ato që po e thëtë bashkimi, unë nuk e di ku i ka marrë, jimë konë pjesë institucionet prej fillimi, kësha doshtë mi po, ne kemë posë shumë projekte që ndërkomtarë që kanë qenë edhe ata shumë kontradiktorë me politikat e tyne, po si do qoftë esenca e problemit është se ne jemë në kufet asoj se a mundemi, a jo, qka tutje, a duhet importojmë dru, a duhet përdorim gasin, a duhet përdorim thëngjilin, që është shumë e diskutushme me struktura tjera që merën me mbrojtjet mjedisit, është ne duhet bim vendime strategjike se qka të bojmë. Një pjesë institucionën insistojnë që druri është ekologikisht i pasur, është i mirë, po a mund të bojmë barën e degradimit më tutje të pyjeve, apo duhet të përdorim thëngjilin si pasurie jonja që në mbetën tokë është e lirë, po që na ndotë, a kemë probleme me protokollin e Kyotos, i cilin a thotë se ata që ndotin që prodhojnë CO2-shin duhet pagujnë, ne kemë shpresu që pyje tona përshka karakterit të tyne që janë të shtrira dhe të reja absorbojnë më te për CO2-sh, por edhe ato në analiza ka njëherë nuk jopin rezultatet që ne i presim. Zoti Bojazhi, sa është bërë në përlëzimin e pjesëve artificiale? Nga shteti, nga ju, apo edhe pjesa tjetër ku janë të prera, pra naturale? Realisht, ne çdo vit planifikojmë, do thonë, shpërzimin e sipërfaqeve të veshura, edhe çdo vit kemi arrit me pëllzu sipërfaqet konsiderushme që cilën nga 300 deri në 500 hektarë brenda vitit. Po edhe këtu ka një problem jashtë zakonisht masa i përket problemit të legislacionit. Ekziston disa procedurat përkurimit të cilat jenë jashtë zakonisht vështira për me mujtë me kry një projekt, ashtu si duhet. Ta marë si shembul, ne këtë vit kemi nda, dhe më thonë, për një hektar pyllëzim, kemi nda diku 700-800 euro për një hektar. Karta shi kompanija ka apliku me 290 euro, me 300 euro. Ti ligjërisht, absolutisht, nuk je, dhe më thonë, nuk e ketë tretë në qatë, atë katë kompani të skualifikash. Po se shkonë maj lirë. Dhe nështuje se thotë qmimi maj favorshëm e ekonomik. Edhe ne kemi qenë gjithë bindur, dhe më thonë, që kompanija në fjallë nuk ka me mujtë me realizu pyllëzim për arsye se ai do të thoshte ndoshta unë po duam humbla, po duam ndihmë shtetin. Unë kam këto parë dhe unë ta garantoj që punën e bëj. Edhe tash si vetë, si më thon, kemi dështuar me çështën e pyllëzimit.
çdo vit, vitin që shkoj kemi pjesu 342 hektar, që konsideroj të më thonë se një pjesë e konsiderushme tyre kanë bjetu dhe janë gjendet të mirë ekonomikë, të shëndësore, dhe presin për tyre dhe më thonë që të rritën dukshëm. Ka një aspekt një pozitiv kemi, si ne kemi posedem dhe më thonë institutin tonë, apo fidanishtin tonë, ku fidanet i prodhojnë vetë, edhe kompanija e cila bën pjellëzimin nuk ngarkohet domethënë ato fidanet i kanë tona. Vitin që shkoi kemi filluar me mbjellën edhe të llojeve të gjethorëve, që deri në 2013 kemi pas vetëm halor, edhe kemi filluar edhe me fidanet e dushkut që besoj se i përshtaten shumë domethënë kushteve mjedisore dhe terreneve të cilat Kosova posedon. Në absolutisht ne nuk kemi ndalë domethënë ritmin e pjellëzimeve. Vitin në pranverën e këtij viti kemi pas diku 3 milion fidane të gatshme për pjellëzimin e sipërfaqeve të zhveshura. Megjithatë kjo ka një kosto të lartë, edhe ashtu siç e cekam disa herë. Unë mendoj që Kosova është, ka aqë shumë ripartitë natyrore, ka aqë shumë farim sa që nuk e di nëse do të ketë nevojë domethënë që të pyllëzojmë dhe të mos kemi sukses. Mendoni që është... është jashtë zakonisht ka kushte potenciale dhe ai 20.200 hektarë që është shtu brenda këtyre 10 viteve në Kosovë, domethënë konsiderohet që janë pjesë të reja dhe që kanë... Sa i nevojitet një druri të pasi të prehet? Varsisht prej llojit, kjo normalisht secili lloj ka specifikat e veta. 20 apo 30 vite, a? Është kështu? Jo, varsisht prej llojit. Kjo ka lloj drurësh me rritje të shpeshtë, për shembull, të shpejtë. Ke lloj plepash ti që brenda për shembull një periudhe 25 vjeçare ka rrit diametër deri në 34 cm. Ndërsa ka lloj drurë të tjera që 30 vite ndoshta nuk ka rrit diametër deri në 15 cm. Po. Pikrisht është kjo që asociacioni kombëtar i pronarëve të pyjit private punon. Edhe kemi bo eksperimente me sipërfaqe me Salix Alba, më thonë, dru me rritje të shpejt, e cila mund përdojrë që qipsa, edhe thjesht për me... Realisht, ne kemi fillu, do më thonë, me bo shfrizimin e pyjeve të ulta, kemi fillu, si më thonë, një metodologi më të rregullt. Këtë vit, për shembull, sida suedeze kanë dhënë një fond prej 442.000 euro, që kanë kaluar në gjellë llogarinë e Agjencisë së Pyjeve të Kosovës, edhe ne kemi planifikuar, do më thonë, që të trajtojmë 1.000 hektar me pyje të me rallimin para tregtare. Ky ka dhënë aspektin tjetër pozitiv, domethënë. Por është fakti që ndihmon në rregullimin e pyjeve, masa drusore e cila del prej këtyre pyjeve, domethënë, konsiderohet që me ushit me një çmim jashtëzakonisht lirë. Në rast se nuk do të ketë interesum, por me bleja të masë drusore, kjo masë drusore do të shpëndat familjen nevojë, edhe sa do pak, domethënë, kam i heqë ata njerëz prej pyllit, kur ti, pastaj ti edhe moralisht, si më thonë, je më i qetë, në rast se ti i ofron, i thuaj zotëri, çe ku ki masë drusore, ta kam dhënë fal. Nuk ka më kur dalish në pyll, jo, jam i gjendës varfër ekonomike, jo, andej, nuk ka faljes, nuk ka sy e ftyrë, si thënë, një shprehje që ai me kërkulë mosh, më thonë që falem tut. Për arsye se ti po e ndihmon me një farfor. Megjithatë, unë i qëndroj asaj që gjendja e vështirë ekonomike në Kosovë, më thonë, është një ndër faktorët kryesorë që Kosova është në këtë situatë dhe mos pasi alternativa të tjera për ngroje, ka ndikuar jashtëzakonisht keq. Për fund, zoti Ahmeti, çka do të shtoni pasi biseduam për shumë pika, për shumë probleme pra në këtë digaserin ku ju e mbuloni? Mendoj se sektori pyjor ka shumë për të bërë, ka para vetes shumë sfida, po edhe më mërmenja se ka edhe potencial njerëzor edhe institucional që çështjen e pyjtarisë me avancu dita ditës edhe me ecë para. Është fati joni, është mirë që Kosova është një nga vendet gati në rrethin që natyra i ka kriju kushte shumë të mira ekologjike, që nuk kem ne degradim tokës, nuk kem shpëllzim, nuk kem zvoglim sipërfaqeve, e kem një degradim të pyjeve, dhe me thonë nga pyjet e larta, janë kriju shumë pyjet të ulta, pyjet të reja, po që mbetet gjeneratave, ekspertve, që ato pyjet i kultivojnë, ti ruajnë, ti mirë menagjojnë, përdorin praktikat mira menagjuse, edhe që ne në të ardhmen të kemë një menagjim të qëndrueshëm të mirë që nënkupton shfrytëzim racional të në strukturave, të ruajt vitalitetin, të ruajt biodiversitetin, të shfrytëzu krejt ato resurse, ato të mira që na jep pylli për ne edhe për gjeneratat që vinë mas nesh. Faleminderit. Zotë Bojagji. Bojagji. Kushërimi i Nën Terezës. Kushërimi i Nën Terezës, po. Realisht, unë do të bëj apel, dhe më thonë, të institucionet të konkretisht të gjukatat. Unë mendoj se Qelsi i ndalës prejreve ilegale në Kosovë janë gjukatat. Është një shprej kur të prek në gjep,
Po, nuk ka ma keq. Po, me gjykatat të gjitha në kohën, jo vetëm institucioni. Nuk kam diçka ekskluzive për ndaj gjykatës apo ndaj gjyqtarës, por diçka për përgjithësi nuk ka funksionuar kjo rrjet. Në rast se një prerës pyllje dënon një herë, dënon dy herë, jam merr ngarkesën kamionin, traktorin, sharrën motorike, sinqerisht nuk ka për dalë. Nuk ka për dalë, mos e jeta është interes. Secili del për me fitu diçka. Në rast se ti del edhe sheh që pump ti skepse del. Kështu që un kisha më bë apel domethënë organeve drejtësisë në përgjithësi, pastaj policia ka dhënë kontribut jashtëzakonisht madh kohët e fundit domethënë. Sinqerisht shohin çështjen e pyjeve si më e trajtojnë ndryshe. Për arsye se kem shumë raste kur vet policia neve na thretë jani se kemi ndalë një kamion, hajdeni ti bëjmë verifikimin e dokumentave nëse ky kamion është në rregull e tjera e tjera. Po nuk mjafton as kjo. Unë mendoj që ne duhet të mishtojmë aktivitetet të gjitha. Edhe shpresoj domethënë që ky kthimi i kompetencave të bëhet për arsye se jemi të bindur se do të ishte situata pak më e ndryshme. Por sepse nuk e kanë të lehtë ata që shkojnë me prej drun pyll, unë mendoj edhe është e parapamë domethënë kjo që mbas minierave e puna në pylltari konsiderohet si një ndër zanatat më të vështira në pyll. Ai që shkon, ai vërtet ka hall, nëse nuk shkon për çef. Edhe njerëzit kanë filluar me u demelu. Nuk ose unë e shoh për shemb kur kanë filluar në punë vitin 2002 kanë qenë me radhë të tëra njerëz që prisin me radhë, më të na amanin na shitni trublim. Tash janë pak ata. Janë individ që shkojnë presin drum pyll, po presin më shumë. Që domat janë të njëjta pak a shumë, por shumica thot më mirë po e lej, po shkojnë det 10 ditë vots. Edhe po i blej drut se nuk është është zanat mjaft i vështirë. Edhe juve si media sinqerisht ju falenderoj. Kohët e fundit është shtur shumë domethënë interesimi i media për këtë çështje. Edhe jam i bindur se kjo ndikon jashtëzakonisht shumë në opinionet. Gjithsesi ne do bëjmë debate edhe në të ardhmen për probleme të ndryshme rreth kësaj fushe bashkim. Unë kisha më bë apel të gjithë palët në interes, të gjithë aktorët që janë përfshirë në pyje, që ta kanë vullnetin e mirë, sepse një ditë nëse vazhdojmë kështu do të jetë shumë vonë që këto pyje edhe një herë trim këmbën. Faleminderit shumë. Unë ju falenderoj shumë edhe njëherë që gjetët kohë të vini në emisionin Pozë të tregoni për problemet që janë në këtë sektor. Shikues të nderuar, kaq ishte sa i përket debatit për problemet.